Pak pas mesnate, një 18-vjeçare u vet plagos me armë zjarri në ambientet e një hoteli në Sauk. Ajo është dërguar në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Nga hetimet e kryera nga specialistët e hetimit të krimeve kundër jetës dhe pronës, si dhe nga pamjet e kamerave të sigurisë, ka rezultuar se ngjarja ka ndodhur brenda hotelit, ku 18-vjeçaria dyshohet se ka qelluar veten. E dëmtuara është transportuar në spital nga shtetësia MR dhe shtetësi EG, 24 vjeç. Në vijim të hetimeve u arrestuar në flagrancë VG 46 vjeç dhe MR 48 vjeçe për moskallëzim të krimit dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. U shpallën në kërkim SG 49 vjeç dhe EG 24 vjeç për moskallëzim të krimit dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës, si dhe EG 22 vjeç për moskallëzim të krimit, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe armbajtje pa leje. Shtetësit e shpallur në kërkim dyshohet se kanë prishur prova në vendin e ngjarjes dhe nuk kanë kallëzuar krimin. Vijon puna për gjetjen dhe sekuestrimin e armës së zjarrit të përdorur, si dhe për kapjen e personave në kërkim, me qëllim dokumentimin ligjor të plotë të rastit. Materialet i u referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.